Përshëndetje, uroj t'jeni mirë, sot do të tregoj një mënyrë se si ne vetë mund të ndërtojmë një makinë llogaritse në programin Visual Basic. Klikojmë New Project, zgjedhim Windows Form Application dhe emërtojmë projektin ton tek ne, për shembull, makinë llogaritese ose calculator. Mund të rregullojmë për masat e formës dhe emërtojmë formën tek tekst. E toolbox do zgjedhim 6 labor, 6 textbooks and 6 butona. I vendosim ato secilën me radhë. Provojmë edhe distancat kace. Tani vazhdojmë me textboxet. Edhe këto do të kenë të njëjtin numër si laborat, pra 6. Klikojmë edhe 2 textboxet e fundit. Tani do të vazhdojmë me butonat. Do të jenë përkatësisht 6 butona. Makina jonë llogaritse do të ketë 4 funksione, pra funksionin e mbledhjes, zbritjes, shumëzimit dhe pjesëtimit. Do të ketë edhe butonin për reset, pra për t'i kthyer veprimet nga fillimi. Do të ketë edhe butonin close, me të cilin do nis ta emërtoj tani tek text. Butoni 5 do të jetë reset. Labori i parë do të jetë numri 1. Makina jonë llogaritse do të ketë kryerjen e veprimeve tek të dy numrat. Kjo është numri 2. Labori 3 është shuma. Labori 4 është ndryshesa. Ndërsa labori 5 do të jetë prodhimi. Labori 6 do jetë pjesëtimi. Butoni i parë do të jetë mbledh. Ndryshesa. Atëherë butoni i dytë do të jetë zbrit. Butoni tjetër do të jetë shumëzo. Butoni 4 do të jetë pjesëto. Dhe textboxi i 3, i 4 dhe i 5 dhe i 6 do të jenë read only, pra ata thjesht do të na afishojnë në ekran, pra ne nuk na lejohet që të vendosim karaktere nga tastiera. Do klikojmë 2 herë tek close në mënyrë që të na afishohet.
kodi. Do të afishojmë variablat para se të kryejmë veprimet tek shuma. Variablat x, y, rezultati, të cilat do të jenë numra real. E pastaj do të shkojmë të deklarojmë variablat në mënyrë që ne të afishohet shuma. X-i do të jetë i barabartë me text boxi i parë pik text, y-i do të jetë text boxi i dytë pik text, rezultati do të jetë i barabartë me shumën e x-it dhe y-it, dhe text boxi i tretë text do të na afishoj rezultatin. Do të klikojmë tek zbrit, për ndihmes mund të bëjmë copy paste. Do të ndryshojmë operatorin e do të vendosim 4. Do klikojmë tek shumëzo, do të bëjmë përsëri paste, do ndryshojmë operatorin, text boxin në cilë do na afishohet rezultati. Shkojmë tek pjesa, klikojmë pra 2 herë, në mënyrë që na shfaqim kodet siç tregohet. Text boxi i 6 do të na afishohet rezultati. Klikojmë tek reset, do shkruajmë text boxi par pik text do të jetë i barabartë me hapësirën midis thonjzave. E marrim copy paste, copy dhe i bëjmë pastaj paste, pra përdoret mënyra copy paste. Do të ndryshohet normalisht. Do vazhdojmë përsëri derisa të jenë 6 text boxe që kemi përdorur. Tani duhet të bëjmë start the vote në mënyrë dhe ta provojmë pra programin që ne sapo kemi klikuar, mblidh, zbrit, shumëzo, pjeso, i bëjmë reset për numrat të tjerë, 2, 3, mblidh, zbrit, shumëzo, pjeso, close. Faleminderit për vëmendjen. Për çdo pyetje, mjafton të shkruani tek komentet.